Ndonse afati i fundit për të shlyer borxhin e pagesës së taksës për licencë për operatorët ishte 31 mars i vitit 2015, disa prej tyre ende nuk e kanë kryer këtë obligim. Sipas Komisionit të Pavarur për Media, 40 licencues, në mesin e tyre 32 televizione dhe radio, rrezikojnë të mbesin pa licencë nëse nuk e paguajnë këtë taksë deri më 1 mars. Më së shumti borxhe ka RTK-ja, ndërkaq sipas KPM-s, dy televizionet e tjera me frekuenca nacionale nuk kanë asnjë borxh ndaj këtij institucioni. Prim Radio Televizion Kosovës, ne, i cili ka borxh 15.120 euro, të cilat domethënë ndështon të kryj si pagesë. Është RTK2-shi, RTK3 News, RTK4, Radio Kosova, Radio Kosova, domethënë janë 6 operator në një mënyrë publik, të cilët dështojnë dhe kanë dështu të kryen obligimet. Pason TV Prizreni, pason në TV Vali, Radio Dodona, Radio Kamenica, Radio Victoria. Merovci u bëri thirrje këtyre mediumeve që të kryen obligimet e tyre. Ky afat do të jetë deri në 1 mars. Ne kemi marrë në vendim në deri në fundit për të pëmës që ka qenë dje. Pas kësaj date, nëse këta të shtojnë me i kryen obligimet e tyre, atërë ne jemi të detyruar që përfundimisht ta zbatojmë ligjin. Operator e papërgjegjshëm në këtë aspekt i presin dy sankcione që nuk i kusha dashtë edhe në si person, po dhe ne si institucion, mendoj edhe ju si media, askujt dhe këto janë përmbarusit dhe revokimi licencës. Kryetari i Komisionit të Pavarur për Media Adnan Merovci njoftoi se procesi i digitalizimit do të përmbyllet këtë vit, por kritikoi qeverinë se nuk po e mbështet këtë proces. Ne jemi të limituar dhe të sankcionuar, le të themi, bile edhe të anashkaluar dhe të parespektuar në aspekt të digitalizimit. Ne kemi bërë shumë shkresa edhe në qeveri, kemi bërë shumë apele dhe kemi kërkuar që çështja e digitalizimit të përcillet me një linjë buxhetore të veçantë, sepse është aktivitet i veçantë, dhe për çudi dhe për fat keq që ne në buxhet kemi 0 euro për procesin e digitalizimit. Pas miratimit të ligjit për digitalizimin e transmetimeve radiodifuzive toksore nga kuvendi dhe themelimit të një komisioni që po merret me këtë çështje, Merovci tha se është në rrugë të mbar funksionalizimi i këtij komisioni.